John Kerry do t'jap mesaje të forta të cilat mund të ndryshojnë qëndrimet e partive politike në Kosovë. Kjo është pritshmëria e diplomatit Arben Çeku për vizitën e sekretarit amerikan të shtetit në Prishtinë. Një takim që besoj do të jetë shumë i rëndësishëm për të deleguar mesaje dhe një agjendë pune konkrete për majorancën, por që do kuptohet edhe nga adresimi i tij publik edhe në mesaje për opozitën. Në studion e lajmeve të Ora News, diplomati Çeku vlerësoi se kriza në Kosovë është komplekse, por sipas tij bara më e madhe fajt bie mbi shumicën qeverisëse. Kosova prej së paku prej një viti nuk është se po qeveriset mirë, humbi gati 4 muaj në bisedime verore pa patur qeverisje dhe qeverisja që erdhi nuk ka arritur dot ende që të përmbush premtimet e saj. Dhe natyrisht që kriza nuk është e opozitës, e kam thënë që kriza është e Kosovës, edhe për këtë krizë që ka Kosova, pikë së pari përgjegjës është majoranca dhe koalicioni dy partive më të mëdha. Çeku shprehet kritike dhe për procesin e arritjes së marrëveshjes mes Serbisë dhe Kosovës me ndërmjetësim të ndërkombëtarëve. Është e pafalshme që Kosova, negociatorët e saj nuk kanë arritur që në bisedime me Bashkimin Evropian të mos marrin qoftë edhe një gjë në kompensim të gjitha atyre lëshimeve që mund të jenë bërë në bisedime me Serbinë. Zgjidhja sipas diplomatit do të vi vetëm atëherë kur politika do të shohë për të interesave të saj.